Kjo vetur që prej shumë vitesh po qëndron në oborin e parë të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Është Lada me të cilën po udhëtonin Zahir Pajaziti, Edmond Hoxha e Hakef Zeinullahu. Gjurmët e plumbave të cilët janë hedhur në drejtim të saj, kanë zbehur të gjelbrën e ndest që kishte kjo vetur. Vrimat e ndryshkut janë vetëm disa nga shenjat e mbetura nga shkrepjet e plumbave që vran tre dëshmorët e Kosovës. Sot për lajmi.net, mbesa e Hakef Zeinullahut, Floreta, të rigon që me këtë vetur ishin kryer shumë pun gjatë kohës e luftës. Vetura që përshini prapa është vetur e UÇK-s që ka qenë në emër të Azitim Hakifit. Me këtë vetur e kanë ushtru një veprimtari të madhe në atë kohë, Agjem Hakifi, Zahiri, edhe Edmondi dhe shumë bashkëluftëtarët e tjerë. Me këtë vetur kanë kry aksionet shumë ta jo veçën Podojevë, për në gjitha viset e Kosovës edhe janë, kanë formuar, kanë organizuar e planifikuar edhe ushtrinë qëllimtare të Kosovës. Agje em është nip i Zahirit, të më thonë janë nip e doj, më pas kanë qenë një grup jashtëzakonisht, nështa në fillim, në fillet e para kanë qenë një grup i vogël, po ma tutje duke u rritë edhe duke shtrije dhe ma shumë veprimtarinë edhe duke ushtu edhe grupi tyre, e kanë jo vetëm në lap, po edhe në duke gjenë edhe në Drenicë edhe në qëta viset e Kosovës, janë bledhjen organizu djemtri që kanë pas qëlimin e lirinë, qëtidimin e Kosovës dhe jonë organizu dhe e kanë formu dhe celulat e para të ushtrisë qëtimtare të Kosovës që ma vonë karë dhe veri tek lufta dhe te liria e Kosovës. Jam zakonisht krenare që jam mbesa e Hakifit, mbese e Heronjve, duke pas parasysh që këta kanë qenë ndërthemeluset e parë të ushtrisë qëtimtare të Kosovës dhe me punën, me veprimtarinë e tyre, me heroizmin e tyre, jo vetëm që kanë formuar ushtrinë qëllimtare të Kosovës, po më pas edhe ka orë të liria, pavarësia, po rëmja atyre gjithashtu ka shërby edhe si një loj mobilizimi, edhe ju ka jep një motiv matë madhe dhe shokve të vetë që të ndjekin rrugën e tyre, të razume prej tyre, edhe kanë qenë udhërëfyse edhe për shokët edhe për shumë tri tjertë cilët janë bashku UÇK-së edhe matutje edhe kemi orderi të kliria. Faktikisht, unë kam qenë 3 vjeqe gjysë, unë kam qenë e vogën në atë kohë dhe nuk është se mbaj mend nga jo komir, po me ato që më ka të regu ma shumë gjyshi, sepse kam qenë ma shumë e lidhën me të dhe kam pas ma shumë bised me të, se sa me antarë të tjertë familjes rrëtë kësaj. Unë kam qenë njaftë e lidhën me aqin në atë kohë, se aj s'ka darë sotit që me pas fëmi, unë kam qenë fëmi aj pa në familje, edhe kemi qenë shumë të lidhën me ta. Unë e kam një ato si prentimin, edhe pushimin, edhe kohën, gjitho kohë të lirë që ka pasaj e kemi kalu bashkë, ka qenë shumë i dashur për familjen, shumë i përkushtum, i kujdesshëm, përveç asaj kohë që ka kalu jashtë veprimtarinë e tij të e ushtru, pjesën tjetër e ka kalu në familje, edhe jam jashtëzakonisht krenare që i takoj kësaj familje edhe e bartë i qakun e heronjve. Ndërka që Jup Pajazite, vëllau i Zahir Pajazitit, flet për kontributin e madh të Zahirit në luftën e Kosovës. Madje i kujton edhe një fjali të tij, ku thoshte se besonte thellësisht që pas vitit 1997 Kosova do të njihet anë mban botës. Zahiri gjithmonë ka lexuar veprat ndaluar në kohën e komunizmit. Aty është inspiruar, më shumë dhe është inspiruar për i Baset Adem, veprës tina Gjarpit dhe Gjakut. Edhe ka filluar, që aty ka filluar. Ai planet e tina kur si ka të reguar, i ka po sekret 15 vjeçor, ka qenë ai veç ja ka nisë me mendu për Kosovën. Po, kur e kryo shkollën fillore, atër e ka qenë 8 vjeçore, është registru në Vushtre, për policë. Atë e pranuan, edhe vitin e pare kryo, vitin e pare ka po që qëfar diskriminimi është bon mes shqiptarëve sërve aty. E aty kanë linda ja mësë marveshe e tina me profesorët e tina. Vitin e dyte kanë preshtua. S'kem pas komendin dhe na e kem ditë kushë Zahiri. Edhe mandej ka vazhdu këtu në Norlan, shkollën e mesme, gjimnazin e përgjithshëm. Të një shku në Podojevë edhe 2 vite, tani e ka registruar fakultetin e gjuhës angleze. Veç
në 81-ën veç kërset e në demonstratët, edhe aty është gjithmonë marrë me çështjet Kosovës. Ja, deri në vitin 94, në shpi ka qenë gjithë. 94 tani, kur janë nisën në këto me formuar muqëkën, atëherë ma shumë ka nejtë në Podujë edhe në Prishtinë. Gjithmonë kem pas kontaktu. Në kom punuar në Podujë edhe ati gati për shdo ditë jam në taku me ta. Na të gjithin akon në rëzikë për jetën. Bilaj, nuk kon, ma rëzikin akon në nësë sa aj. Ajo kon i armatës gjithmonë. Ajo kon nuk ka shku pa arme. Ajo në 10 orë 96-ën. Ajo një anarë o rohës, ajo në 10 orë është pregatit me shku në Shqipëri. Edhe dejnë për në verë, thash, mujnë nuk e ka të regu, e tha, nuk, unë nuk do të këthejna. Por që ka prishën atje në Shqipëri me këta tash komandantët dhe zvitrës, nuk e dim, edhe o këthyje një anarë në Kosovë. Një anarë unës nuk e kom zatet asë njerë. Lajmë në edhe vlave malë. Me një djallë të tajës, kanë dalë në Podujë, si të shtunës, si të gjithë shtunëve tjera, dhe atë kanë penin vlavë të Akifit, kanë dëgjua që jenë vra, Zahiri, Akifi edhe Edmond. Edmond e në mas 2 ditë e kena ditë kush është. Për na nuk e kemë njoftë, na familja se kemë njoftë. Dhe këte e sa e identifikuan familja ty në dhe atëherë, e kemë ditë kush është. A si kërë me tëra qëllin në krya dhe shumë ranë. Ujupi vazhdon duke rëfyër gjithë çka për jetën e vëllait, e nuk harron ta përmend edhe momentin e fundit kur e kishte takuar. E na taku me ta. Ja, ai vetë tregoi se kemë shkuar në Shqipëni dhe kemë ndaj deri në pronverën 97. Kush ai për despres e këto tu që kësë kur nuk ka fërë me familje që apënën, që është pënën, jo. Po, na, une me motra, se edhe motra, kem edhe vlazit i tekëm me martue. Po martu dhe ke Kosova, unë nuk do të martuam. Atu e dim që aje ka dirë shumë Kosova. Të ishte me të regonë 94 dhe një afilloj me najtë në Podujë shumë. Edhe rrishëm një kafë aty, isha me shëshnin që isha në punë, edhe tha, për neve kush s'ka më morë, tha deri në 97-ën. E kesh fjallin për ndërkomtarët, se ishin luftër atë atje në Bosni në Kroaci, tha e 97-ën anina, tha këjtë bota ka më morë vesh, kush është Kosova. Edhe Rahim Haziri, bashk luftëtar i Zahirit, të regon se kanë qenë shok të pandarë, derisa i ndanë plumba të shkrepur në biladën tashmë të njohur. Lajmin për vdekje në shokot Rahimi e kishte përjetuar shumë rënd. Me ta e në njohë që ishë në glasën e peshkullës fillore, sëpse e ka qenë një fshatit Torlanu në Mazëb, dherë në glasën e kodër kam qenë Rakinic, glasën e peshkullës të kumë vazhdu në Rlanë, atëherë kumë takë buzër për e zitë. Si shok ka qenë shok shambullor, ka qenë ju kanë dimu atyne që kanë qenë matë dëmësim, që kanë qenë matë varfën, ju kanë dimu edhe ekonomikisht, edhe këna fillu me ta bu shëqëru edhe me bë aktivitete sportive në të kose, ka qenë një sportist i daluar në të kohë. Po përpës që ka qenë sportist edhe aktivitete tjera kulturore, si poezirë, ka rezitu shumë bukur, ka këndu shumë bukur, ju ka ditë me ra vegla më zikurë pëthuqët gjithav, po si pasion ne ka pos fyllin, sepse e karakterizeke si instrument burimur popullor shqiptar. Krym klasën e 5, u hap e 6 në Rakenic, unë u ktheva prap në Rakenic, e kreva 6 në 7, prap klasën e 8 me Zahirin bashkë. Kër e krym klasën e 8, a ju regjistron shkollën e policisë, unë u regjistron gjimnazë. Po për aktivitetet e tina patriotike bjenë syte disa profesor sërbë që kanë qenë aty edhe e largojnë. Kur e largojnë për shkollës policisë, Zahiri kthehet në Rlanë edhe regjistron vitin e parë gjimnazë. Po unë isha në vitin e dytë, vitin e parë. Gjithmonë të bisedue me ta rreth çështjeve që na provokojshin në atë kohë,
me ta të bisedua dhe të lexua literaturë, ndalume të asekua. Inspirim kryesor për neve ka qenë Baca Dëmdëmaqi, e të lexua romanet e ti, Gjarpret e Gjakut, alternativa në atë kohën, që u bëdekin Ljubljan, në asilëshin disa njerës të asekua dhe lexeshën bashkë. Duk o frëmgju me këto dhe nga veprat patriotike, shumë shqiptarëve, ta se ku shqiptarët noi që i ka pas publik shqiptarë, edhe na fillon me ndojme të organizojmë diska, edhe pse tri fillon të organizojmë diska. Ideja o konë e Zahirit, po na me gjithë këna pritë dhe këna përkrojt disë shokë që a ishëm aty, që nuk ka qenë numër bashkë i vogël, po kanë qenë numër bukur i madhë. Dalë nga dalë Zahiri, duke ju falenderue Enver Osmanit nga fshati Ballafs, bjen kontakt me do të lëpëri kësë të asoj kohë, edhe Zahiri pranën edhe botë antari lëpëri kësë të asoj kohë. Vjen e bisedojmë bashkë edhe në pranoha, me njerë edhe fillu më organizimin, me tha, organizimi i pari unë ka qenë të zjedhëm djelë të familjes më të mirë, të bisedojmë me tha. Me njerën e parë që këna bisedu në Zahiri ka qenë Nazmi Zuku a Jarlanit, i cili edhe ishtë në rrje edhe, po e s'ka tregu edhe, nuk ka bashku. Kështu, Zahiri dhe, unë dhe, Nazmija dhe dhe bot një grupë bukur i madhe asoj kohë, dikun dhe 22 vetë, që jena grupi i parë i armatosur në Orlandë, që pa u përmend dhe në u që këja na i kena posë gjitha armet. Në atë kohë ishëm të pajisën me arme pushk M48, disa bombadore, revolvera gjepit kishëm në asoj kohë. Këto i kena unë me Fadil Pajazitin në kushtetë Zahirit, kam shkuin Mitrovic e i kena blejë. Edhe i kena që në Orlan, ku ja kena në grupit edhe se cili pej grupit o mësua dhe o shtrua me gjitha këto orme. Me fështira ka qenë pushkometri lezi M53, pushkometri lezi vjetër, ka qenë pesha shumë rënë 12 kg gjysë, që u dufke në atë kuku, në atë rëthonë, në mëri legale me e bajtë. Se cili për i neve në grupë e ka posë detyrë që në fshatën e vetë të i bajtë spaku 3 vetë. Po ata 3 vetë nuk kanë nuk e kanë ditë kryesin që ishëm na prej 11 vete, pas ndaj u angazhu me në parti parlamentarë në njërë që punojmë legalisht, si politikë, kurse punë tona ilegali punoj shumë ilegalisht. Partia parlamentare. Qysh në fillim e kena formu forumin në rinorë ka qenë, po pas ndaj kalumë pe forumit të rinor bëm partin parlamentare. Pu, Zahiri zhjetë kryetar, unë zhjetë në kryetar, Isak Shabani sekretar, Ismet Haliti zhjetë antar, Kadri Pajaziti e më vjek këtë që shumë i qësë për ty një akumërojëm nëse u konë vitin 90-91. Filluëm për mësme dollë rinja jashtë, filluëm rinja shumë e dollë jashtë, filluëm që të ndërtojmë vendin fshatër tona. Punu me 1000 km rrugë me dorë, për gjitha fshatra 10 rrugë, gjitha fshatra i punu me dorë. Punu e sillëm u i sillësin, i punu rrugët, aty të gjitha vetëm e vetëm që rinia më stërshën venin e vetë. Dan nga dalë, në si grupë, herë më thosë në atësoj kohë, filluëm që të bojmë në gjizim në krej stacione policore, në atë kohë e dini, në ashtë jo, jeni ma tri veç dikush e dini që u armatoshin nga pushteti sërbët, edhe gjithë moni në shkuj këna kontrolu e sërbët, i këna vëzhgu të tonë natën se me qëfar armësh edhe si për armatoshi. Bile, keshin me mu se une në atë kohë kam qenë edhe mësim dhanës, edhe tonë ditën përnë isha me në dhanës, tonë natën në duke më dhëtu se mua zë bërë lëndë 6 km. Takimet i kena bënë në shpinë e Nazmi Zuks, ka qenë një shqitore, i kena bënë gjithë kur të rru prej orës 10 dherin më nxes. Aty, jena konë 22 vetë, nuk isha hi krejt me amen, po se i harroj dhe më vjekeq, po ka qenë Kadri Bajaziti, Ismet Haliti, ka qenë Zahiri, Nazmi Zuka ka qenë kryesuri, sepse a ishi lidhë drejt për dirë me Liprëkën, e qëllimi i unë ka qenë me orë ma letë të orëmët, se orëmët s'keshëm, tolla s'keshëm dhe kështu Liprëkëja, i kishë në atë kohë disa tolla dhe për atë që edhe u bashku me këtë grupë. Po, kena posë, për na kena punu në mirë shumë profesionistë dhe shumë ilegale në atë kohë, sepse Zahiri ka qenë i lidhën
ka qenë dilin, i lindur strategu shtrak, sot me fakultet nuk besoj që ka strategi më të mira, për përpos që ka qenë strateg, ka qenë edhe kangtor, ka qenë edhe valtor, ka qenë për që ta një vjetën shumë një përgjësit më me full me për ta, sepse duhet me qenë edhe kangtor, duhet me qenë edhe strategu shtrak, duhet me pos gjitha për me full komplet për jetën dhe vjetën dhe Zairit. Dan nga dal, fillu me dhe zhenum grupin, u bom diku 22 vjetë, edhe filluam të mendojmë të marrim aksione. Avnia Jete, po ashtu bashkëluftëtari Zahir Pajazitet, tregon krenarinë që ka për shokët e tij. Teksa kujton se ai grishte lufta, Avdiu tregon se gjatë asaj kohe okupatorët serb kishin maltretuar edhe babain e tij. Mua më ka njoftuar Nazmia Jete, vllov, sepse ai ka qenë i organizuar më herët dhe në vitin 1994 po atë ditë që e kam taku, atë ditë edhe kam morë rrugë me të për Shqipëri, dhe takimi me të ishte interesant, sepse për munat muësh, në më thonë, vetë konstrukti, vetë trupi i Zahirit, vetë figura e tinaj, në më thonë, në si i ri, 17 vjeqar, më boni për shtypje dhe, po fillimisht, diçka në atë rrugëtim nuk kemi pas që kemi biseduar rreth një organizimi të mëndshëm, do të thonë. Ja vllov nga Zvicra, do të thonë në telefon, më tha apo do më ordh në Shqipëri dhe shko takoje Filonin. Dhe ne u takuam aty, ai kish pas do punë tjera të vogla dhe më tha shko pritëm para shkollëve të fakultetit filologjik, dhe aty e pritëm edhe vazhduam për Shqipëni. Do më thonë rrugëtimi ishte i vështirë, sepse ishte 24 dhjetori, ishte dimen pro në bje shteshorit, ishte në vështira me i kalue të natën bërë me i fjollë rrugëtimi i vështirë. Dhe më rrimë në Tiron, erdhë mas 3-4 dite vlohë nga Zvicra, dhe ata sigurisht bisedonin për një organizim të mëndshëm, dhe më thonë rreth organizimit dhe formimit grupev për me godit pro armikun. Mas tre muajve u këthyëm në Podujev, dhe aty pastaj pota e fotin të ta një edhe Hakifin, se këta doje njëpë, edhe për mua ishte një knasi se mosha e re, këta ishin ma të pjekun, ishin ma të më dhej, dhe më thunë ka 15 vjetë para mjeje, dhe në atë rëthonë atë kushte, më thunë me konë shukë, me ta për mua ishte edhe krenari. Jem krenorë që po ta rostin të jem shukë me ta, sepse të dytë kanë qenë në një farë forme, edhe më kanë ruajt, edhe jenë kujdes shumë. Për mua, për arsye se vllovi ishte, do më thonë, i përndjekun, ishte i burguesin, babojnë, do më thonë, ma maltretanin, bukur shumë, regjimje në atë kohë e maltretanin, dhe gjatë veprimtarisë dhe gjatë kohës, më thonë, kur më kujtuat, kur Zahirin në i thetë bobë stem, që parone në burg, Avniu s'ka me ro. Pa uvrone, Avniu dhe më thunë s'ka mu vro. Dhe në një farfur me i tha që mëse penga edhe leje dhe diskutime tila që dhe më thunë e këm posë për krojen edhe të familjes edhe në këtë drejtim. Dhe filluam dhe më thunë me organizime, pastaj erdhen u inkuadruan edhe djemtir, pra me Zahirin, Hakifin, Ilirin, në atë periudhë me konë bashkëluftor me ta, me të vërtet është krenari, po një kësisht edhe për muajën humbje të mëdhoja, sepse në atë aspektin e ushtrisë shqiptare të Kosovës, normalisht është humbje shumë e madhe, po mua realisht mungojnë si shok, si njerëz. Vdekja e Zahirit me shok solli mërzi tek të gjithë.
por sidomos tek ata që njehnin nga afër. Avni u rrëfen edhe për ditën kur mori vesh që i u vra shoku. Mua për atë ditë të këpshme më ka njëftu Sabedini, se unë dola në qytet, dhe u takum të shkolla Isa Boletini tani, dhe unë e poshën në ftyrë, e poshën në sy Sabedinin që diçka nuk është në rregull. Edhe mua më drejtua pse i e këtu, sepse për Edmund Hoxhën dhe më thonë nuk e ka ditë kur kush është, se ka qenë pa letër njoftim dhe realisht ta kanë menue që jëmune, më thonë i pa letër njoftim i ri, kështu që ka qenë befasi për Sabedinin dhe në një farëforme ajo mënue me mësë më ma tregu rostin që janë vro, po një herë më tha, kanë bon deshje, thashe pëse po rrini, po shkonin në spital atja, qa, se une nuk isha fort i pregaditun, fort po hesh, dhe më rokës të shgëditje fort, edhe une humpa për shëndrimin realisht, thashe une po shkoj për këqyri që ka u bo, edhe më tërhuqi për dure dhe më drejtoj një rrugë tjetër ku më tha, prit tha se ata tha, jenë vro. Pra për mua ishte goditje shumë e ronë dhe nga aty dhe më dhunë një ronë kalumë një legalitet ku automatikisht u organizum dhe më dhunë me Ilir Konushevcin e këta djemëtirë ku mërëm vendim që unë e Ilir Konushevci dhe Shaj Paziri dhe nuk të kaluaj mas 9 dit ilegalitet në Shqipëri. Pra aty në Shishmën Gjakovës në apriti familja e plakut, zoja e shpis, pra ishte me non shkur dit bajrami, ku në një farëforma ja u mënue që ne azbut dhimjen e të ne orën bajramin e me shpresë që të armen të të vindit më të mira e kështu me rrëth. Realisht, sëmjet më të mëdhoja i kemi pos, sepse ne me Ilir Konushevcin, Shaje Pazirin, shkumë në Shqipëri, pra se u dekonspiruam, pra për 2-3 muaj ne kemi qenë të shokum dhe s'kemi pos moral për çështjet të organizimit të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Po fol djemve këtu në Podujev e djemve që ishin të organizuar në Kosovë, pra nuk u dorëzuan moralisht dhe riorganizuan dhe goditën prap armikun ku për njeve ishte diçka që shumë madhështore. Pra dhe njëherë u ringretëm dhe filluam nga Shqipnia që bojmë organizimin edhe futjen e armeve në përushtin shqiptare të Kosovës. Dhe pastaj ndodhen rastet si sulmet mbi familjen Jashori, sulmet mbi në Glozhan mbi familjen e Haradinajve dhe qytetarët e Kosovës një numër i konsiderueshëm u riorganizuan dhe morali ushtorëve të ushtrisë shqiptare të Kosovës ishte shumë i madh dhe filluam pra zona operative e Llopit, pastaj u riorganizua edhe e hapi luftën frontale ku u pozicionuan në Bieshte Sholës. Pra ne ata djemë që ishëm në Shqipëri erdhëm në Kosovë. Pra ishte një ndjenjë e mirë kur erdha në Sholë Bajgurës dhe i posh gjithat atë ri me pushkë në dorë dhe për mua dhe për shumë të tjerë mo nuk ishte problem sepse veç lufta filloj. Pra ka qenë rrezik që edhe njëherë njësitë guerrile të ushtrisë shqiptare të Kosovës me ordë pune a pa mundësisë të organizimit, pra ka qenë dështimi më i madh. Po ja rritëm qëllimin dhe tash kur janë bërë 23 vjetë që Kosova gëzon lirin,
Avniu shprehet optimist se vendi po bëhet dita ditës. Po tani mendoj që mundësitë e mëdhoja për krijimin e shtetit, pro temeli dhe gjoku i dëshmuarve është siguria më e madhe për këtë shtet. Pro sigurisht që është e vështirë ndoshta për një periudhë shkurt më ndërtuë demokracia, shteti, po jëmë shumë i sigur që zdo të ketë këthim ropa, sepse slejuim, dhe dita ditës po menoj që dhe të vazhdoj shteti më bo ma mirë.